Shikues të Vision Plus, mirëmbrëma të gjithëve, po nisim në këto momente vizionin e pasdites, duke uruar që të keni kaluar një fundjavë sa më të bukur, neve do të ndalemi me njëherë tek pjesa e parë ku flitet pikërisht për momentin që ka qarkulluar nëpërmjet një video në rrjetet sociale. Është momenti kur kanë shpërthyer disa mjete ndaj një grupi xhirimi në veri të Kosovës, aty ka qenë gazetaria Doruntina Bylykbashi, e cila po raportonte dhe ka patur një reagim i cili duhet të thënë se ka qenë mjaft dramatik për shkak të ndjesisë që i ka dhënë. Sigurisht do të kemi lidhjen e saj të drejt për të përjetuar bashkë me të se çfarë ka ndodhur. Ndërsa në pjesën e dytë do ndryshojmë atmosferën për të folur për festat dhe pikërisht për të parë se si do të bëhen bilancet përgjatë këtij viti, por për të fokusuar edhe tek traditat dhe besytnit. Sigurisht ne kemi disa tradita të cilat ndalen tek shqiptarët, por edhe tek të huaj që e shohin nga jashtë atë që ne realizojmë përgjatë festave të fundvitit. Si do të reagonit nëse dikush do t'ju merrte në telefon dhe do t'ju kërkonte falje pa dhënë shpjegime? Është gazetaria Keli Doda e cila ka dalë ditën e sotme në terren dhe ka pyetur të gjithë qytetarët duke bërë pikërisht një lojë të tillë pa i dhënë shpjegime, por thjesht duke kërkuar falje nëpërmjet qytetarëve të tjerë. Do të kemi mundësi pra që të jemi në këto tre pjesë dhe në fokusime të ndryshme përgjatë emisionit të sotëm, ndërsa menjëherë do të kemi lidhjen e drejtpërdrejtë me gazetaren Doruntina Bylykbashi që sikurse e tham ka patur një tim mjaft dramatik, apo jo, Doruntina, ka qenë i vështirë momenti që ti po raportoje dhe kanë ardhur këto mjete shpërthyese në drejtim teja, apo jo? Ishte i vështirë sepse nuk e kisha idenë se çfarë mjeti është, nuk kishim mundësi ta identifikonim, a është mjet piroteknik, a është shok bomba, apo çfarë na është hedhur. Unë madje nuk kam këshira së mbrapa se çfarë është hedhur, kam dëgjuar një krisë më kështë gjatë madhe, sepse në video edhe nuk dëgjohet as mirë sa është dëgjuar ato në ato momente live. Ne ishim duke u bërë gati për një lidhje direkte në edicionin e lajmeve në televizionin ku punoj, por ato momente u shokova, gjithsesi rrjedha e lidhjes time direkte vazhdoi dhe ika nga vendi ku u hodh ai mjeti shpërthyes. Doruntina, a keni mësuar se kush ishte autori që e hodhi lëndën plasëse në drejtim tuaj? Ti ke qenë bashkë me kolegët e tu, apo jo? Po, isha me operatorin ton, i cili është Fajtin Bejtullahu, dhe ishin edhe një ekip tjetër i një televizioni kosovar. Ishte e çuditshme sepse para prakisht ishin disa media serbe të cilat e përfunduan raportimin, dhe me të përfunduar raportimin e tyre ata u larguan dhe me njëherë nisën sulmet ndaj gazetarëve shqiptarë që ishim aty. Nuk ishte i vetmi ai mjet që u hodh, dhe ishte edhe një mjet tjetër para prakisht, por ai ishte më larg dhe nuk ishim në fakt duke e gjiruar, nuk kemi fakte për të. Sa i përket se kush i hodhi ato, akoma nuk e dim, dyshimet janë që ato janë hedhur nga grupet kriminale të Serbisë, atje që ndodhen në veri të vendit. Ato njëkohësisht të njëjtit kanë sulmuar edhe misionin mbrojtës në Kosovë, Uleksin, e madje këtë më pare plagosën edhe një polic të Kosovës. Përjetimi ka qenë i vështirë edhe për ne që thjesht kemi parë videon duke patur parasysh atë se çfarë mund të ndodhë nëse një situatë e tillë vijon. Si ka qenë gjendja juaj emocionale, Doruntina, bashkë me kolegët që kanë qenë prezent? Realisht nuk është që kam pas kohë shumë të mendoj për gjendjen emocionale, sepse kam pas shumë komunikime që më janë bërë prej medjave, prej familjarëve më të largët, prej më të afërmit të mi. I kam qenë duke u marrë me këto përgjigje, por me atë sa përshoja mirë dhe nuk është që kam do një problem nga ai moment, sepse pak shumë jemi mësuar me ato tensionet që pëndodhin në veri të vendit, por shoqë që jeni duke transmituar edhe video, kur është lëshuar alarmi sigurisë. Ai moment realisht ka qenë kogja i frikshëm, kështu sepse u bëndë sigur një moment lyfte. Doruntina, ndërkohë situata si duket në veri të Mitrovicës? Duket se ka patur një qetësim të tensioneve? Realisht barikadat janë aty akoma, që janë vendosur në dy rrugët që të çojnë në dy pikat kufitare ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ato nuk janë larguar akoma, pavarësisht kërkesave të diplomateve të huaj, qoftë ambasadorit amerikan, qoftë atij gjerman, qoftë shefit të diplomacisë Borrell.
por akoma janë aty, gjithsesi sipas një mesazhi që e kishte bërë shefi i diplomacisë me presidentin serb Aleksandar Vučić dhe me kryeministrin Albin Kurti, duket se të dy janë për që t'i largojnë ato barikada dhe të shtensionohet situata atje. Ndërkohë banorët si janë duke e përjetuar Dorontina, duhet thënë se ka ende banorët cilët vjojnë të qëndrojnë në zonën e Mitrovicës apo jo, pavarësisht këtyre tensioneve që kanë qenë gjatë këtyre ditëve. Po, ato fshatrat që janë afër Zupshit dhe afër Rudarit, ka fshatrat të cilët janë të banuara edhe me shqiptar, dhe në bazë të bisedimeve që kemi bërë ne dhe kolegët tanë, ata duken mjaft të shqetësuar, sepse ishte e mjaftueshme të dëgjoj ato zhurma e lemot të tash ato në çdo moment. Realisht ata me zipresin që të krijohet një situatë fatësore aty, sepse një me është bërë koza tensionin se situata. Me gjitha ta kanë shërbyrë këto deklaratat të dhëna nga autoritetet vendase, por ndoshta edhe nga kryeministria e Serbisë, e cila ka theksuar se duhet vetëm paqë, ndoshta për të krijuar një qetësi edhe për banorët që jetojnë aty, si duket situata, të paktën autoritetet vendase, çfarë kanë premtuar? Realisht, autoritetet vendase janë për qetësimit të situatës, e shohim që nuk ka le të themi provokime nga ana policisë së Kosovës asnjëherë, nga ngjina në teren, i kam parë atë, ata në asnjë moment nuk i provokojnë as qytetarët serb, as ata që janë krye të institucioneve, prandaj ndërmjet kësaj e shoh që ata dëshirojnë një qetësim të situatës, por ata që nuk po dojnë qetësim të situatës, me sa duket janë ato përfaqësuesit e grupeve kriminale që ndodhen në Mitrovicën e Veriut. Dorontina, megjithatë, Albin Kurti vazhdimisht kërkon që të ketë një reciprocitet në të kundërt, sipas tij nuk mund të arrihet në një konsensus apo jo, të paktën nga ana jote gazetareske, duke qenë se ti ke ndjekur këto zhvillime, a mund të arrihet një konsensus i tillë për të qetësuar kështu edhe situatën më tej? Realisht, kryeministri Kurti po kërkon edhe kërkim falje nga ana institucioneve të Serbisë për ato që i ka bërë në vitet 98-99, po ashtu po kërkon edhe reciprocitet për çka në disa raste nuk arriti t'ia dalë për shkak edhe të presionit të Amerikan. Por gjithsesi po presim të ketë një epilog të mirë gjithë kjo situatë, të paktën le të kemi një kompromis në mes atyre se çfarë kërkojnë amerikanët, se çfarë dojmë ne, edhe pak a shumë edhe çfarë kërkojnë edhe institucionet e Serbisë, sepse kogja problem po e kemi me u marrë me ta për shkak të kompromisit. Dhe urojmë që të jetë vërtet kështu. Dorontina, një pyetje të fundit që shkon për te anës profesionale, por edhe në aspektin personal. Sigurisht familja jote e ka ndjekur reagimin që ti ke bërë në media, besoj, si ka qenë përjetimet e tyre gjatë kësaj periudhe, gjatë këtyre orëve të fundit? Në momentin e parë, kur ndodhi gjitha ngjarja, ne ishim duke xhiruar dhe po të njëjtën pamje e kam parë edhe redaksia. Të njëjtit më kanë sugjeruar më një herë me lajmëru familjen për shkak se planifikimi ishte që ajo video të publikohej dhe të tregoj situata e vërtetë, vetëm ashtu tregohet situata, duke dalë pamjet dhe duke fol njerëzit të shmitar, por unë e bëra ashtu, thira me njëherë familjen dhe i lajmëruva për rastin, tash më su shqetësoni sepse jam mirë, jam larguar prej atë, po tash po e shoh që ka një hezitim kur flitet për veriun, sepse tash më jam prekur dhe personalisht, por gjithsesi unë prapë do shkoj atje, prapë kur do të më jepë të mundësia do raportoj prej atje. Mirë, kjo ka të bëjë me profesionalizmin dhe pasionin që ke për punën. Dorontina, unë të falenderoj që patë mundësinë të gjeje kohën për të qenë në këtë lidhje të drejtë për drejtë në këtë komunikim për ndarë edhe të gjitha përjetimet e tua pas incidentit që ndodhi. Të falenderoj. Faleminderit juve. Mirë, të nderuar televizionistë, në këtë moment do të bëjmë një shkëputje të shkurtër publicitare, rikthehemi vetëm pas pak për të folur për një atmosferë festash me të gjitha traditat që përcaktojnë shqiptarët, por nga ana tjetër edhe se si na shohin italianët. We'll be right back.